Pranojmë, andaj. Ti çalli ke. Pranojmë. Ti çalli. Ti çalli ke. Ti çalli ke. Ke çimje. Çalli ke ti. Çalli ke. Ti çalli ke. Ti çalli. Do me prek me dorë. Çalli ke. Do me prek me dorë. Vazhdo. Hajde, hajde, juaj, hajde. Nuk hajde, juaj, hajde, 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 juaj, hajde, hajde. Hajde, juaj, hajde. Let's. Po le. Kula kse të marr zhakën e tij. Hajde, juaj. Hajde, juaj. Hajde, po. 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 Ok, hajde. Të shkatroj për zotin. Hajde, vazhdo. Të shkatroj. Hajde, pra, hajde. Nuk ka që të humjetin për zotin. Hajde, vazhdo, hajde. Nuk ka që të humjetin. Ti jap flok në dorë, oj, paj. Oj, oj, pra, kujdes planorin, oj, oj, e pis. Stani se se lejon. Oj, e pis, oj, femër e lik. Se lejon, vazhdo, pra, i. Oj, femër e lik. Oj, femër e lik. Vazhdo, se. Hajde në dhëmë të kuqe, po shkaj se kjo kamer e lik. Depresionin ti, më marrë, shkaj Kjo, po hiko, nëse kjo e italisht, ti e Shqipërisje, ti e Shqipërisje, ti e Shqipërisje. Oj, pi, do të vjerë për shumë qatë. Fullerat femër. Maj, maj, famën e paftyr. Famën e paftyr. Ti, po thuj, e italisht, famën e paftyr, marë shumë të marë. Ta shkatroj. Ti e përmenisht këto, ti italisht. Kam dy fëmijë shpion. Femën e paftyr. Kam dy fëmijë, dhe më thëjmë u kja prostitut. Ajo, po lere baj se aja e Shqipërisë. Aja e Shqipërisë për nda jo. Kam dy fëmijë shpi. Mësi ty të të italisë, ajo është Shqipërisë. Ja ka për borë gjundë, më thëjmë kja më prostitut. Lere, nëse ty të italisë, aja e Shqipërisë. Shkel me kome, shkel. Turpo me i të të sene. Nuk do me fanë që është vetë edhe tjerat janë. Jam shumë i qetë. Femën e lik. Të më ketë frikër dalë parë. Ajo, ajo ofendon kësi sene. Pa e Shqipërisë. Më shofin dy fëmijë mu. Nisë ti, Italisa e Shqipërisë. Qymjes, lau, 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 oh! Qa tha? Të dhoma? Ka qitë jashtë toktit edhe mu. Më thëj mu këto fjallë. Po kam, se s'ka nevoj mirë. Jam shumë fjallë të rënta. Jo, me mu e pat, me mu e pat. Shumë fjallë të rënta. Me mu, kalëzën ajo, jo lash, jo s'lash. Jo ka që dy ditë me bulizëm, Janis. O, den, më së kapë, së zban me qika. S'kapëm une, une s'kapëm. S'kapëm, ku shë meriton e meriton. Une e shok të të barabart jena, barabart jena. Asë njani s'ka ma shumë. Njejt jena. Kërkan se bulizoj, asë mësë të bulizoj. Sëk, lëndëgjë. Fanta. Ok. Shumë kesh. Jo s'ka, mu ma përdër, a ne, po, këtëroj. Redrim, Red Bull. Kua Fanta? Jo, e, e, më tjene. Këta dhe qikë, për në thashë. A se për në të ftaftë? Shdo sen prek, une pranoj shdo sen, pisit cini që këndin prek. Sa, mërzit Po jo sa është, sa me ma përdojnë mua jo me thanë pa aktroj. A, se. Sa aktrojt, as një sen, as një histori nuk aktrojt. Dhimbjet, dhimbjet nuk janë aktrim, lotët nuk janë aktrim. Nuk janë aktrim, shdo lotë që e derdhësh nga ndjenja. Nëse ajo mund me aktrur e le të aktron ajo, dhimbjen. Gjuma një cigare. Shko që të njohë në bebirë se për pej. Për ma, që të ka? Pali dhe bulezon këtu. Shura kom që aty. Jo je asi, jo je kësi. Ha? Shom, si po quna. I natë kam. Qasë janë vërteta, mos i fol. A ka? Mos ullë. Këthej e debatin normale, mëse këthej në ofendim. Ish lem shef firmën, rip, lem sherif mën. Shmefe firmën. Shmefe firmën.
Po. Ço tha ty me 17 maj ço. Hajde mshi mu 17 maj të kallzoj unë ty, çish më shoj. 17 maj fustona. Ço unë ty ço. Fustona po fustoni so kur gjo fustona kanë vesh edhe njerëz të tjerë para me kanë vesh. Fustona. Ajo është gjë normale ku ta aktrosh dikur, aktrosh. Aktrimi është aktrim. Pa marr parasysh çfarë roli e marrish. Fustani kanë vesh njerëz që janë më të nelt fustana. Po ne mendoj që një njeri kur nuk ka material me bë debat, i niz këtu ofendim. Po s'ka. Më zbëri as jo prej as më zbën. Fustan. Fustan kum ve, unë s'kum vesh fustan. Edhe me vesh e veshit, jeta jema, qefi jema, qa vesh unë qa bëj, qa zbëj është jeta jeme. Si prezentojmë unë e këtu, unë e di. Një kafe ba më të lutë, Rinis. Një kafe? A da bërë, në bërë? A bërë që turke? A këtur, po. Jo, da bërë një turke, po. Vogël. Fëmë diri, Rinis. Tamëll, tamëll. Tamëll, tamëll, baj, tamëll, gjitha, tamëll, tamëll, tamëll. Ja, me bërë më të kalohet, jash. Sa të kalim? Mas brek në pika dopta. Familia nuk preket. Normal e vërë. Pun, profesioni, familia s'preken kur. Qa më pa marë parasysh që a je i rrugës, a je punëtor, a je asë nuk preket. S'preket. A je muzikant, a je klubnate, a je qa je nuk preket, a ti pun, ti e te bë pun. Ja, veç. Se cili e bën punën e vetë. E ti se cili... Familia nuk preket. Gratë, burrat, lene, kujtini lotë. Po, po, po. Unë me dash me përmen familjen i kisha marrë këtë kishemi veti 5, veti 6 këtu, edhe ishë ba loja. Po normal. Kishemi me familje. Që të e shpullë. Familja. Këta loja ta i ka bërë sezonin e pari ka bërë këta. Këta me mu si hecin. Se e kumë studiu një kiqë, e di unë kusha kiqëja. E di kusha. Këta ka mujtë me banë filema ja, me mu së një banë. Kur, le të arronë. Së një banë. Le të gjuhet. Se di së pëmë belqenë, fejallori, thamë, ashtë të një ka zupat. Shumë e... Në pëmë belqenë, një rajtë të shprejurit, pej thamë, ashtë të shumë vulgare është. Shumë. Ashtë shumë e ramë. Unë e këtë gjaja moj vetës për e më thojnë dhe dhe kështu ashtu për përdi me unë. Unë e përdi me unë shtu fjallë nuk i përdore, së kësha dosh me i përdore dhe ju thash për së për marim vesh bre. Shumë kesh, sinqeres. Njërë kështu përdi me argumin të amon dhe vazhdo me sësja. Po dhe, ama... Ato e në fundit, e fundit. U ishë besë është ta se fundit. Jo, se fund nuk përdore, nuk du të përdore i femra. Nuk du të përdore i femra atë e loj fellore, nuk i ka hije, nuk... Që ata përthëm, aja jetë e fundë, që ka më me përdur njëri, për së përdur të ajse. Në përdur, në. Që, i fuzi palesë e farë, me e më gjimë. Kujna qëtë kapë dhe? Êshtë kefshesë, atje, është kefshesë. Që përdur? Po do më fulli të? Thas më s'po do më fulli. Për t'lisë. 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 Me kalu mirë, me që mirë është ka... mirë. Pavarësisht debateve që mujë dhe ndodhë, shkojnë. Si thuhet, është i seriali filma dhe në falë, dhe është e i në anglisht Sharës, dhe me Sharë është i për qaj, Soul, që si thuhet Sharë? Soul, Soul. Që ka pas 7 seri. Po, për atë tyja jo është, për Soul, Soul për kësi seriali, e aty duhet. E, sa ka? Non, po për? Ishtë dole dhe 10, është. 10, atë e bëjmë 11. Dhe më ti e organizatorin të lidhë. Vëja. Vëja. Po nënçë. Po nënçë, po. Është nënçë. Vëja tetë. Tetë, ha? Duke tetë. X ja 10. Vëja është nënçë. Vëja është 5. Dasëm. Vëja është 2, 3, 4. Tetë çysh? Tetë ja me 3. E nënçë, nënçë çysh? Nënçë me k, me i V edhe X është nënçë. Po pra, domthon X i 10 edhe 9. X ja 10. X ja 10. I përpara x është 9. Është 9. Janë to romakët, numërat romakët.